Unë e quj këtë punë, pse t'vjen inat ty? Ty pse t'vjen inat? Unë e quj punë këtë. Unë sa shkova atje te grimi, i ngacmova, fillun të u zanë. Unë vi këtu, themi diçka dhe ti zehesh. Po, shumë bukur, ha, shumë bukur, po, borxhet e mia do i heq ashtu po, kur pra, di po, unë. Duke kërku po, pajtimi këtu. Ja, ja, po, shumë bukur, po, shumë bukur, ja. Këtë dole prapë pra. edhe këtu te borxhet e mia. Faleminderit se m'i përmende. Ato janë të mia. Do me heq naj borxh ti për mu? A do me heq naj borxh ti për mu? A do me heq naj borxh ti për mu? Ti ti ti, a do me heq naj borxh për mu? Ti mor vlla, a do me heq naj borxh? Se ti je njeri që përdor gjëra personale. A do me heq naj borxh ti për mu? A do me heq naj borxh? Naj borxh. A do me më heq ti mu naj borxh? Naj borxh, a do me më pagu? A do me më pagu ti mu naj borxh? Ti do me ba Ti a do me më pagu naj borxh? Pse përdor kartën personale? E, për me më falë mu, prit se ke qime këtu, prit. Është puna si hum. Ça? Edhe si fiton. Pse t'vjen inat ty? Pse t'vjen inat ty? Se jam lojtar marrë fort dhe do i fitoj lek dhe do paguj borxhet e mia. Pse t'vjen inat? A do me më pagu naj borxh? Naj borxh do me më pagu. Po rri pra urë, rri pra urë, shif punët e tuja, mos përdor gjana personale të miat, që i di vetë, a kupton, që tregove je story, edhe të vjen inat, vjen inat.